Sa i përket ndjeshmërisë të ushqimeve, mas pari ta sqarojmë se çfarë është. Ndjeshmëria në ushqime përfshin disa grupe dhe do të thonë varet se cili organizëm ndaj një lloji caktuar të ushqimit si reagon me simptoma të ndryshme. Ndjeshmëria në ushqime ndahet në dy pjesë. Organizmat të cilët ndaj një lloji ushqimi reagojnë me reaksione alergjike dhe organizmat tek të cilët ushqimi shkakton simptoma të ndryshme si pasojë e pamundësisë tretjes, sepse ju mungon ndonjë enzim i caktuar apo ju mungon ndonjë problematikë e transportit të ndonjë pjese të ushqimit të caktuar. Sa i përket të alergjisë në ushqime, zakonisht shfaqen në mosha të reja, te fëmijët. Më përpara kanë qenë shumë më të rralla, ndërsa kohët e fundit janë shumë më të shpeshta. Për këtë fajsohet sidomos industria ushqimore, duke pas parasysh se ushqimi i industrializuar përmban substancat të ndryshme duke u nisur nga aromatizuesit, përforcuesit të shijes, konzervancit e të gjithë tjertë. Dhe duke pas parasysh që fëmijët këto i konsumojnë në sasi të shtuar. Pse ndodhë kjo? Për arsye se muri i zorës të fëmijët ende nuk është i zhvilluar. Dhe për këtë arsye, alergjenë caktuar, që zakonisht janë pjesë proteinike në ushqimet e caktuara, bin direkt në kontakt me sistemin imunitar të fëmijës, edhe zhvillohet reakcione alergjik. Kështu që këta fëmi, do më thonë, qysh në moshat e reja, reagojnë në mënyrë alergjike nda një ushqimit caktuar. Shpesh imi mësut, ndëgjojmë për shemblë, fëmiju i caktuar ka qenë dyherë duke vdek prej kikirikut, ose prej çokoladës, ose prej ndonjë ushqimit të tjetër. Edhe këta zakonisht nuk guxojnë të bijnë në kontakt në asnjë mënyrë me këtë lloj ushqimit për arsye se shpesh herë mund të jetë edhe vdekjeprurës. Pse? Se reagon tham sistemi imunitar që i provokon shumë organe. Provokon sistemin e qarkullimit të gjakut, enë të gjakut, zemrën edhe mushkrit. Këta fëmi janë të predispozum me kriju edhe disa smundje alergjike, si së është asma bronhiale alergjike, neurodermiti edhe smundje tjera. Te këta është karakteristik se kanë edhe një predispozit familjare, edhe quhet si atopi, dhe përthonë janë predisponum me reagur në mënyrë alergjike. Ndërsa sa i përket ndjeshmëris ose intolerancës ushqimore, kjo vjen zakonisht kur organizmit i mungon ndonjë enzim i caktuar që ta zbërthej ushqimin e caktuar. Ta zëmë është shumë e shpesht, që shkon deri në 10% rasteve, intoleranca ndaj laktozës. Laktoza është një sheqer i cili gjendet në qumsht. Te këta persona, zakonisht ju mungon ose është në sasi të vogla laktaza, enzimi i cili e zbërthen laktozën. Për pasoj, te këta persona që kanë intolerancë ushqimore, qofë se ky lloj ushqimit i cili organizmi është i ndihshëm, nuk zbërthejet si duhet, ta zëm laktoza, atër e shkon në pjesën e poshtme të zorës, po dhe në zorën e trash, edhe në ndikimin e bakterive cilat normalisht gjenden në zorën tonë, e zbërthejet deri në produktet të cilat përmbojnë gasra, edhe sulfur, edhe për pasoj kryon simptomat nga mbët ndryshmet. Pacientat ankuat se kam fryrjet barkut, kam shtrëngime, kam barkqitje, si ta konsumoj për shemblë qumshtin, i kam këto simptomat.